Në orë 23 të së hënës unë mruan të gjithë të burgosurit. Kur kjo u bë në kontrolën e radhës 180 minuta më pas, si që do rregulli, ndryshoi diçka. Mungonte në pikë më. Ky ikun nga burgu i Smrekonicës 35 minuta pas mesnatës duke shfrytzuar këtë dritare të banjos për të hipur mandej në kolm. Prej këtu, kërceu dhe e kaloi murin gjembor. Forma dhe veprimi si ka ndodhë, është edhe shqetësuese për neve se e përdorni metodë arratisë si kur ishte në përburgje të sigurisë lartë. Metoda që 30 vjeçari përdori çuditë stafin e qendrës korrektuese të tipit të hapur. Kjo nga se prej këtu mund të iket edhe më lehtë. Rrethojat në disa vende janë në nivel të ulët e krejt pranë rrugës. Hapësirën e jashtme nuk kemi numër të mjaftueshëm për ta ruajtur, do thotë, përveç zyrtarëve që janë në pranim edhe zyrtarëve që janë në raportin e banimit ku janë në paviljon ku janë të qëndruar aty. Disa ditë më parë nga këtu iku edhe një burgosur tjetër. Këto dy raste nuk e alarmuan qendrën korrektuese e cila po planifikon të mos shtoj zyrtarët të paktën tashti. Drejtuesit e shohin më me rëndësi edukimin dhe socializimin së brendshme. I larguari i fundit nga qendra po vuante dënimin për vjedhje të rënd dhe lëndim të lehtë trupor. Mësohet se ai u paraqet vullnetarisht në Smrekonicë të vuaj dënimin prej 8 muaj e 25 ditë.